më pak se sa 48 orë, ju keni marrë një strukturë të re, ku parashikohet shërbimi përmbarimor shtetror të ketë 124 punonjës. Janë 124 përmbarues, janë administrat e lartë, apo janë administrat që do tjetë në teren, aty ku shumë pak zyrtarë dalin. Faleminderit. Sinqerisht faleminderit që më jepni mundësi të flas lidhur me organizimin dhe funksionimin e shërbimit përmbarimor gjyqësor shtetror, për arsye sepse vetë shërbimi është në një stad të ri. Ajo që ka marrë spunto, keni marrë spunto ju, që më pjetër të lidhur me numrin në rritje të përmbaruesve, ka të bëjë me një procedurë momentale që jemi ne duke ndjekur për përpilimin e akteve nën ligjore në zbatim të ligjit të ri që miratoi Parlamenti i Shqipërisë në shkurt të këtij viti. Pra, jemi në momentin që po bëjmë të gjitha aktet normative dhe ju për rastësi keni kapur një nga urdhrat e ministrit që ka të bëjë me përcaktimin e numrit të përmbaruesve që ne presim të involvohen në shërbimin përmbarimor gjyqësor shtetror. Kjo nuk ka ardhur, domethënë ligji i ri nuk është se shkrepi si një rufe në qell të pastër. Por ne prej momentit që kam ardhur unë këtu kemi pasur dy objeksione. Njërë ta po themi ta ristartonim shërbimin përmbarimor gjyqësor shtetror me kapacitetet që kishim, që ata të rritnin nivelin e komunikimit me palët, të rritnin nivelin e ekzekutimeve, për arsye sepse shërbimi përmbarimor shtetror ishte në një moment të rënjes së vet. Dhe elementi i dytë tek i cili u fokusuam ishte përpilimi i një ligji të ri. Mbasi ligjit të vjetër i kishte ikur koha. Përmbarimi gjyqësor shtetror ka vepruar deri në shkurt të vitit 2023 me një ligj të miratuar diku nga fundi i vitit 2001. Kështu që ishte koha. Pra më shumë se sa 2 dekada. Më shumë se 2 dekada dhe ishte në kuadër të gjithë legjislacionit që ka të bëjë me drejtsinë në Shqipëri. Ishte i planifikuar në programet e qeverisë 2017-2021 si dhe në programin e qeverisë 2021-2025. Në këtë kuadër ne u angazhuam bashkë me strukturat drejtuese të Ministrisë së Drejtësisë dhe me kapacitetet të ligjbërëse të Ministrisë së Drejtësisë dhe paraqitëm ligjin i cili mbasi kaloi nëpër labirintet e qeverisë të parlamentit në shkurt të këtij viti u miratua. Pra jemi në këtë moment që shërbimi përmbarimor shtetëror, i cili sot ka rreth 78 përmbarues në gjithë territorin, të ndarë në 22 zyra, me daljen e urdhrit të ministrit dhe kohën pas kohë ai do të plotësohet me një numër të konsiderueshëm, 144 përmbarues. Zoti Luda, jeni në vitin e 5 të ushtrimit të kësaj detyre, para pak na tha që e gjetët thuaj se inekzistent këtë shërbim. E kishte konkuruar privati, ishte abandonuar me vullnet apo pa vullnet dhe nëse më lejoni t'ju pyes, nëse i kthehemi atij të janar 2018 kur ju keni marrë detyrën, keni një medalje ose një betejë fituar në këto 5 vite ose diçka që ju ka mbetur peng pa e bërë? Nuk është në as në moralin as në tagrin tim që unë të paragjykoj çka kishte ndodhur para se unë ta merja detyrën. Por e vërteta ishte që shërbimi ishte gati inekzistent. Qytetarët rrëpateshin nëpër dyert e zyrave përmbarimore, nuk priteshin, nuk respektoheshin, çështjet kishin ngelur stoqe, njerëzit ishin të paangazhuar dhe na u desh që të bënim një restart të shërbimit. Kemi ndryshuar një numër të konsiderueshëm të përmbarusve dhe kjo nuk ishte thjesht të ndryshojmë përmbarusët thjesht për t'i ndryshuar. Por, shumë prej atyre nuk e kryenin detyrën si duhet. Dhe na u desh që të bëjmë një marrje të personave më të përgjegjshëm dhe më të dhënë mbas kryerjes detyrës. Dhe kjo duket edhe me rritjen cilësore të shërbimit. Shërbimi përmbarimor i shtetit i cili investohet nga buxheti i shtetit,
Në momentin që unë e gjeta shërbimin, nuk i sillte shtetit as një të tretën e vlerës të cilën shteti ja jepte përmarimit. Nuk di nëse jam i qartë. Ndërkohë që tani ne luajmë me parametra pothuajse të njëjtë. Buxhetin që pra shteti, keni edhe të ardhurat tua që buxheti shqiptar i jep, buxheti i shtetit i jep shërbimit përmarimor, po themi një vlerë X lekësh, të cilat shërbimi përmarimor ja kthen pothuajse nëpërmjet tarifave. Nëpërmjet tarifave. Nuk është qëllimi në vetvete nga ana e shërbimit çështja e të ardhurave, por ama është një realitet që nëse ai nuk do të plotësonte të ardhurat sa të mbante veten, do të ishte pasaj më shumë se inekzistent. Në këtë kuadër unë them që kemi rritur cilësinë e shërbimit, kemi rritur numrin e ekzekutimeve, kemi rritur mënyrën e komunikimit me palët. Është shumë e rëndësishme në shërbimin përmarimor komunikimi i përmbaruesve me palët. Palët për shkaqet që ne i dim tani që lodhen nëpër procese gjyqësore dhe në momentin që fitojnë një të drejtë gjyqësisht, i drejtojnë zyrës përmarimore. Po gjithë dhe këtu, pengesa dhe zvarritje, atyre u shtohet akoma më shumë mundimi. Në këtë sens, kemi besoj që kemi reflektuar një qasje komplet tjetër. Mund të ndajmë një afat kohor nga momenti trokitjes në zyrat e shërbimit përmbarimor shtetëror gjysor, sa është maksimalja ose më shpejta që zgjat një ekzekutim? Ka afate, domethënë çështje të ndryshme kanë afate të ndryshme. Pra, po themi, çështja vjen simbolik ose një të afërt. Çështja vjen dhe regjistrohet në zyrë konform paraqitjes së gjithë dokumentacionit. Kush duhet të parapaguaj tarifën, duhet të parapaguaj të tarifën dhe fillojnë procedurat e ekzekutimit. Kemi procedurën e ekzekutimit vullnetar, ekzekutimit të detyrueshëm, gjobave për shkak të pengesave që na ndodhin nga faktorë të ndryshëm. Pra, afatet janë të përcaktuara në aktet normative në kodin e procedurës civile. Aktualisht kemi një hartë të re gjysore, një gjykatë, një prokurori pa shërbim përmbarimor thuajse është inekzistente, pasi prodhohet një vendim, po vullnetarisht shumë rrallë zbatohet një vendim gjykate, ndërhyn edhe përmbarimi më pas. Pra një rikonfigurim të hartës së regjisore. Shërbimi përmbarimor do të rikonfigurohet si kjo hartë, do të mbeti në kornizat e ekzistuese, tani që keni edhe shtimin e stafit? Dihet që ekzekutimi i vendimeve gjyqësore ose shërbimi që kryen përmbarimi është akti i fundit i përfundimit një procesi të rregullt ligjor. Dhe sigurisht që përmbarimi rend mbas vendimeve gjyqësore që merren nga gjykatat në shkallëvendi, qoftë me hartën e vjetër, qoftë edhe me hartën e re. Ne në ligjin e sapo miratuar parashikuam që zyrat përmbarimore të kenë një shtrirje përverse hartës së re gjyqësore edhe përtej saj. Këtu patëm parasysh faktet, sepse rrethe të ndryshme, rajone të ndryshme kanë çështje, kanë numër çështjes të ndryshme. Kështu që kemi menduar njëherë për njëherë të qëndrojmë në bazë të me bazë të 22 zyrave në të shpërndara në territor dhe rast pas rasti pastaj të shikojmë se si do të veprohet për t'i ngushtuar ose për t'i shtuar zyrat përmarimore. Pra nuk i kemi lënë kësaj një element strikt, po themi, në ligj, që të jemi thjesht në përshtatje të hartës së re gjyqësore. Pra do të bëni një lexim të. Pra harta e re gjyqësore qoftë edhe për te i saj. Dhe kjo do të kjetë parasysh në bazë të çështjeve. Së dhe numri përmbaruesve me të cilët ju nisëm bisedën, nuk është një numër a priori. Është një numër përmbaruesësh i domosdoshëm për shkak të ngarkesës që kemi sot të regjistruar nëpër zyrat përmbarimore. Nëse sot ne veprojmë me rreth 80 përmbarues dhe po të bëjmë një të mesme të ngarkesës së çdo përmbaruesi i takon afërsisht 800 çështje secilit me hartën, me parashikimet e reja dhe me strukturën e re, ne jemi parafruar me vendet e rajonit që një përmbarues të ketë të paktën 300-350 çështje në administrim. Sigurisht, jo të gjitha çështjet kanë të njëjtin karakter dhe kanë të njëjtin urgjencë, por gjithsesi, duke
ulur nga arkesën e tyre dhe duke kaluar në një arkesë normale, ne themi që do të rritim akoma më shumë cilësinë e ekzekutimit. Zotë Lutar, më lejon të pyes pak, referuar më shumë ti urat e ekzekutimit që japin gjykatat, ato civilet, pasi janë e penalet që janë kostot e një procesi hetimor apo gjysor që duhet paguhet, rezultojnë më së shumti debite, kredive, por ka edhe fatura tjera. Në statistikat e Shërbimit për Mbarimor Gjysor Shtetror, çfarë rezulton? Kush është fatura që shqiptarët lënë papaguar? Ose trokasin në përmbarim për ta ekzekutuar? Përmbarimi shtetëror, edhe është element i rëndësishëm për ta theksuar, nuk zgjedh çështje për ekzekutim. Dhe ka shumë rëndësi ta themi këtë gjë. Pra çdo qytetar i Republikës Shqipërisë, i cili ka marrë një vendim gjyqësor dhe një titull ekzekutiv, paraqitet në zyrën përmbarimore gjyqësore të shtetit dhe ne duhet të fillojmë procedurën e ekzekutimit të tij. Pra ne nuk zgjedhim, ne kemi çështje të gjitha karaktereve. Kemi qoftë çështje që kanë të bëjnë, që më shumë janë sociale, që kanë të bëjnë me to marrëdhëniet e ish-bashort, pensione ushqimore, takime me fëmijët, me kthim shumash, me kthim pagë, me çështje që thash janë të gjitha karaktereve. Çdo vendim gjyqësor që merret nga gjykata dhe shoqërohet me një vendim, me një titull ekzekutiv vjen paraqitet në zyrën e përmbarimit dhe ne fillojmë procedurën. Pra nuk kemi të ndara ose kemi të drejtë që të zgjedhim çështjen. Pra çfarë sjellin qytetarët? Çfarë qytetar vjen dhe paraqitet në zyrë, ne fillojmë procedurën e ekzekutimit nëse ai paraqit dokumentat e rregullta të cilët i kërkohen dhe janë përcaktuar në kod. Po institucionet publike në rast se duan të ekzekutojnë një vendim, ekskluzivisht duhet të jenë të lidhur vetëm me ju apo mund t'i bëjnë edhe me zyrat private? Jo. Ka qenë një objekt diskutimi kjo që pse institucionet e shtetit duhet të shkojnë nëpër ente private për t'i ekzekutuar, por kjo është lënë për mbarimi privat është lënë si një alternativë tjetër e ekzekutimit të vendimeve dhe qytetari zgjedh vetë. Ajo është çështja. Okej, qytetari, po flas për institucione publike. Edhe institucionet nuk është se kanë qenë strikt në këtë gjë që të themi që të jenë destinuar thjesht tek përmbarimi shtetëror. Pra, përkundrazi, në treg të lirë mund të zgjedhë zyrë private. Përkundrazi, në statistikat që kam unë, shumë për institucionet të shtetit janë të shkuar në për institucionet në përmbarimit privat. Në fakt, referuar karrierës tuaj, ju jeni një politikan i cili, s'po them keni firmosur, po keni votuar shumë ligje në atë parlament, parlament i cili të paktën në leximin tim personal, sot është më i keq sa dje kur ishit ju, qoftë nga përmbajtja ose formimi, por më lejo t'ju pyes në këtë treg të hapur ku ju konkuroni edhe me privatin, shërbimin për mbarimor privat, është e vështirë konkurenca? Ju fitoni treg vetëm prej tarifave, prej korreksisë, prej cilësisë së shërbimit, cila është arma juaj më e fortë? Ne kemi në dorë të rritim kujdesin ndaj qytetarit dhe impenjimin për t'i ekzekutuar vendimin çdo qytetari që paraqitet në zyrë. Kaq kemi ne në dorë. Të tjerat pasojnë zgjedhjet që i bëjnë qytetarët. Ne, siç ja u thash në fillim, jemi fokusuar shumë te mënyra e pritjes dhe sqarimit të qytetarëve. Jo të gjithë qytetarët e kuptojnë situatën që ka përmbarimi, sepse të ekzekutohet një vendim gjyqësor nuk është thjesht impenjimi thjesht i përmbarimit. Janë disa institucione që involvohen për këtë dhe janë të përcaktuara në kode, në akte, në marrëveshje. Pra që të ekzekutohet një vendim, duhet të angazhohet policia e shtetit, inspektoriati i rregullimit territorit, drejtoria e transportit rrugor, agjencia shtetërore e kadastrës, pra pushteti vendor, pra të gjithë. Thuaj se gjithë administrata, nga pak. Këto institucione duhet të involvohen për ta ekzekutuar një vendim gjyqësor. Jo gjithmonë ka funksionuar kjo dhe këtu fillon pasaj kontradita që kanë palët, kryesisht me përmbarimin që ju shpeshherë shikoni ndonjëherë në këto emisionet investigative, por unë jam munduar që palët të sqarohen dhe të marrin informacionin e duhur se ku problemi konkret për cilin ata ankohen, ku ka çaluar dhe
kush janë arsyet e vonesës ose mos ekzekutimit. Jo në çdo rast kanë të drejtë përmbaruesit, por jo në çdo rast faji i mos ekzekutimit është thjesht i përmbaruesit. Ndalur pak tek dosjet që ndoshta keni gjetur shumë pa ekzekutuar, ndoshta ka shumë për shkak të trokitjes së qytetarëve, por proceset gjyqësore shpeshherë prodhojnë edhe një kosto, një faturë ekonomike. Ndërhyjnë përmbarimi për të ekzekutuar kjo trokasin gjykatat ose prokurit, për shembull një proces gjyqësor mund të ketë një kosto 100.000 lek ose 1 milion lek. Me terma tonë quhen gjoba penale. Gjobat penale. Sigurisht, sigurisht ne kemi një numër të konsiderueshëm. Paguhen këto? Si janë statistikat? Arrin përmbarimi të jarktoj? Patjetër. Se kam përshtypjen shumë që mbarojnë gjyqin edhe zhduken nga herë ose ne, i lënë në harres. Ne themi, ne zbatojmë procedurat e ekzekutimit, pasaj ka njerëz që shmangen, ka njerëz që largohen, ka njerëz që humbin adresat, ka njerëz që tjetërsojnë pasuritë. Këto janë pjesë e veprimtarisë së shërbimit. Po në të rësi, ne fokusohemi dhe kemi një nga elementet tanë të veprimtarisë tonë djelin e gjobave penale. Mund të ndajmë një statistikë për gjobat penale? Të akumulimit, për shumë 2022-shin ose këto 7 muaj 2023-shit? Gjobat penale janë 1% e konsiderueshme e veprimtarisë së shërbimit. Nuk e di nëse janë 7 ose 10% e gjithë numrit. Dhe kur themi 7 deri në 10%, themi të 56.000 çështjeve. Pra janë një numër i konsiderueshëm. I konsiderueshëm. Janë gjithmonë të shpërndarë nëpër zyra. Zyra e Tiranës, për shembull, e Durrësit, e Elbasanit, e Fierit, kanë më shumë çështje të tilla, por nuk ngelen pa këto edhe zyra të tjera. Zoti Luta, të paktën tek statistikat tuaja, nëse mund ta ndajmë publikun, sa qytetarë janë debitorë në shtet dhe nga ana tjetër, sa institucione shtetërore i detyruan qytetarëve t'ju kthejnë reston ose t'ju japin të drejtën? Ne... Qoftë edhe faturë ekonomike. Çështjet e regjistruara nga statistikat që kam unë dhe ka koinciduar që i kam marrë, ne kemi rreth 25-26.000 çështje që shteti është debitor. Nuk e di. Pra institucione të ndryshme shtetërore. Po, është debitor. 25-26.000. 25-26. Ndërkohë që kemi rreth 600 çështje, 600 e pak, ku shteti është debitor. Pra qytetarët i detyrohen shtetit. Kjo tregon që qytetarët edhe pse e din që përmarrimi shtetëror ose ata e mendojnë që do të ketë, ka pak vështirësi, po themi në konceptin e tyre, ekzekutimi i një vendimi gjyqësor ndërmjet dy institucione shtetërore, siç është përmbarimi dhe një institucion shtetëror tjetër, përsëri unë jam munduar të jem i qartë dhe të jem këmbëngulës që çdo vendim gjyqësor që vjen këtu nga qytetari dhe qytetari është kreditor dhe shteti është debitor, ne të ndjekim procedurat në mënyrë korrekte ndaj çdo institucioni të shtetit i cili është debitor ndaj qytetarit. Te këto 600 çështje, kujtoni një institucion që ka numrin më të lartë? Shiko, këto kanë të bëjnë me këto largimet nga puna, kthimet në punë me vendim gjykatash. Nuk kam në gjendje tani, ndoshta mund ta vënë në dispozicion gjithë tabelën e statistikave, ne kemi një tabelë shumë të saktë statistikave. Ku hidhen gjitha çështjet? Të gjitha çështjet, të gjitha karaktereve, të të gjitha natyrave dhe për çdo muaj këtë statistikë e paraqisim në Ministrin e Drejtësisë. Të ekzekutosh një vendim gjyqësor shpeshherë nuk është e lehtë, qoftë edhe ta japësh atë përballë botës krimit, përballë personave që pretendojnë të drejtën, por mbaruesi ekzekuton terren. Ka edhe përballjen finale fizike ku dikush mund të humbi shtëpinë, mund të humbi pronën, mund të humbi qoftë edhe të drejtën e mbajtjes së një fëmije pa vendim gjykate. Sipas njënit 29 të ligjit miratuar për gjatë 2023-shit, aty ka një detyrim ku thuhet çdo përmbaruesi që i cënohet jeta fizike e tij dhe familjes merret në mbrojtje nga shteti. Sot në afro 80 përmbarues që janë në terren përball ekzekutimit të vendimeve, ka përmbarues në mbrojtje nga shteti për shkak se
janë kërcënuar ose janë rrezikuar përballë atyre që nuk duan të njohin ligjin? Në përpilimin e ligjit të ri, ne kemi pas parasysh që të bëjmë një ligj bashkohor që t'i shërbej përmarrësve gjyqësor shtetëror në tërësi. Pra, ta kemi të kompletuar me të gjithë aksesorët e nevojshëm, duke pasur parasysh edhe realitetet të tilla. Ne është e vërtet që ballafaqohemi me jo me pak raste të cilat janë të agravuara për shkak të tensionit që krijojnë palët, qoftë për pronat, qoftë edhe për kontaktet ndërmjet ish-bashkëshorëve. Është një investim shumë i madh që bën përmbarimi shtetëror lidhur me këto çështje sociale që po themi që kanë të bëjnë takime me fëmijët dhe pensionet ushqimore. Këto duken si të vogla, në fakt, por kërkojnë një... Ashtë vogla se kanë prodhuar kërkoj... dhe krime makabre. Bravo, po ato kërkojnë një impenjim shumë të madhë dhe po ti neglizhosh, ato sillin pasoja shumë të rënda. Dhe ne i japim atyre një përparësi absolute. Pra, nëse ne na vjen një urdhër mbrojtje, ose një urdhër i menjëhershëm mbrojtje, në çfarë do orë të ditës ta sillë gjykata atë, ne angazhohemi në mënyrë maksimale për të shmangur çdo konsekuencë dhe çdo ngjarje. Pra, për të ardhur tek pyetja juaj, ne nuk kemi sot një përmbarues të vendosur në kurset të mbrojtjes për shkak të funksionit. Jemi munduar që këto gjëra ti konsumojmë duke pasur prezent strukturat e policisë. Ne kemi marrëdhënie shumë të mirë për hirtë së vërtetës me strukturat e policisë, ata kur vinë dhe bëjnë pjesë ekzekutimit të vendimit janë shumë të impenjuar dhe me kalimin e kohës edhe palët tashmë po ndërgjegjësohen që përmbarusi gjyqësor është thjesht një transmetues i një aseti nga vendi X në vendin Y si rrjedhoje një vendimi gjyqësor që është fituar nga personi që ne e quajmë kreditor. Palos e kreditor. Zoti Lutha, për të mbyllur, cilat janë mënyrat që një qytetar do duhet i drejtohet shërbimit përmbarimor shtetëror dhe ku gjinden këto zyra, pse duhet në fund të zgjidhi këtë shërbim dhe çfarë ju i garantoni si një zyrtar i shtetit, si që nisa prej më shumë se sa një dekade edhe në parlament? Tani, kjo çështja ku gjenden zyrat dhe ku ekzekutohet vendimi gjyqësor, qytetarët, të cilët janë rrëpatur nëpër gjykata, sa e kanë marrë atë vendim, dhe ne e dimë se si... Okej, po flasim edhe për një brez të ri i cili është konsumator dhe asë nuk e ka iden që ekziston një shërbim... Personi i cili është ndeshur në gjykatë dhe ka fituar një të drejtë gjyqësisht, ka një vendim gjykate, vetë vetiu i lind nevoja e ekzekutimit të këtij vendimi dhe do të drejtohet në shërbimin përmbarimor. Sigurisht, ajo pasaj varet nga promovimi që i bën gjithë se cili prej nesh, qoftë përmbarimi privat, sektorit vetë, qoftë përmbarimi shtetëror, zyrave që kemi ne në veprim, por tani edhe nëpërmjet medjave, nëpërmjet këtyre rrjeteve, nuk është e vështirë të dish dhe të mësosh se ku është vendi ku do ekzekutohet një vendim gjyqësor. Ne kemi faqe zyrtare të drejtorisë përgjithshme, kemi, siç e tham, 22 zyra ku ka pasur gjykata shkallës parë. Do të bëjmë promovimin e zyrave të tjera nëse do të kemi shtesa të zyrave, ose do të bëjmë rikonfirmimin e tyre dhe do të rritim kontaktin e shërbimeve e zyrave tona me gjykatat në bazë të hartës regjisorë.